Kam patur një rast në Kamës, ishte një 14-15 vjeç bëri në atë kohë vajza që largohej vazhdimisht nga banesa. Dhe në komisariatin e Kamës e dinin të gjithë që kjo vajza njëherë në dy javë, njëherë në muaj ikte nga shtëpia, kthehej prap dhe nuk kishte ndonjë motiv kryesor se pse largohej. Ajo më të vërtet babain e kishte emigrant, kishte nonën në shtëpi, kishte motrën, kishte vllajin. Ishin në kushte jo fort të mira ekonomike për nga pjesa e shtëpis, por jo se ishin në kushte të vështira ekonomike për të mos patur kjo vajzë, thjesht shtëpia e tyre nuk ishte shumë e bukur. Ikte pa patur ndonjë motiv, kthehej dhe ata erdhën të bënë një denoncim në emisionin ku punoja. Babai shumë i alarmuar për një nga rastet që ishte larguar nga banesa. Dhe realisht ne menduam që kjo vajzë trafikoi, mezi e kam gjetur në Snapchat. Deri në një pikë të caktuar, i thash, domethënë, po përpiqesha të infiltrohesha, derisa i thash, shiko, unë jam filanja dhe jam gazetare dhe dua të di tani ku je. Se të bënte një cirk mendor, që sigurisht, domethënë, aq e zgjuar në atë moshë, të bënte ato cirkun mendor, që u detyrova t'i tregoja që unë jam gazetare dhe dua ta di tani ku je, se do të vi aty ku je. Edhe më tregon, thot jam në Durrës. E marë, e pyes për motivin pse ishte larguar, nuk ishte ndonjë motiv parësor, kishte gjetur një shoqe, qytetin e Durrësit, më e rritur se ajo, po jo, kjo vajza edhe konsumonte lëndë narkotike, nuk e mësova dot më vonë nga hetimet nëse vajza ishte kthyer në Varca apo jo, dhe qante me kokër të lotit në drejtorinë e Durrësit, nuk harroj kurrë atë vajzë, dhe bërtiste dhe thonte, unë nuk dua të kthehem në shtëpi. Po pse më i thoja nuk do të kthehesh në shtëpi, ti më bëre mua dëm, unë isha e lumtur e larguar, i thash, shiko, ti e thua tani, por pas disa vitesh, kur të rritesh, ti do të më falenderosh mua.